Sot është gjysmëfinale e Big Brother VIP Albania. Vetëm një javë na ndan nga finalja e madhe e 19 prillit. Dy finalistët e parë janë Rozana Radi dhe Laert Vasili. Ndërsa pritet që sot të shpallen dhe dy finalistët e tjerë mes gjashtë banorëve të mbetur. E sigurisht, kurioziteti i të gjithëve është se kush do të jenë dy finalistët e tjerë mes Danjës, Eglit, Gertës, Gjestit, Josit dhe Loredanës. Sondazhe të ndryshme janë hapur për të parë se si kanë votuar shqiptarët dhe kemi këto rezultate. 73% kanë votuar për Gjestin, 13% kanë votuar për Eglin, 10% kanë votuar për Gertën, 2% kanë votuar për Loredanën, 1% për Danjën dhe 0% për Josin. Sipas këtij sondazhi, dy finalistët e tjerë janë Gjesti dhe Egli. Por siç dihet, është produksioni ai që vendos se kush do jenë dy finalistët e mbetur. Por duke qenë se Gerta është konsideruar shpesh si anëtarja e produksionit ose e dhomës së rrëfimit, ndoshta ajo mund të jetë e përzgjedhura e produksionit së bashku me Gjestin. Për më shumë të reja, na mbetet të presim lajmin e sotëm. Informacionet e minutës së fundit, bëni subscribe kanalit Zona VIP.